Përshëndetje Keca, sot jemi në një super dit. Do zhvillohet një event i cili quhet SHQIP HOP të sheshi Skenderbej të parkingu minus një, ku do ketë artist nga Kosova dhe Shqipëria si Buta, Luni, KILLUA, DOZA, GES RABO dhe shumë artist të tjerë tuaj dhe shqiptarë. Gjithashtu ka dhe artist të graffitit. Jam unë, është veterani i graffitit Sein dhe janë çunat e TR GRAFF Studio. Që që tani jemi në momentin e përzidhjes së ngjyrave, se cili artist do bëj një graffiti në bashkëpunim me një artist, unë do bashkëpunoj me Killon. Do ta lej imagjinatën gjithë aty, domethënë shpresoj mos na zhgënjë imagjinata. Dhe secila nga këto piktura do kthehet në NFT, që nëse doni të investoni në pikturën që unë do bëj, shumë shpejt do gjeni dhe link. Ngjyrat që kam menduar janë të nuancat e gris dhe zeza domethënë. Pra na duhet një e bardh. Okej. Një gri e çelët, na duhet edhe një zez. Gjyra tjetër të paletës janë kjo lloj bluje dhe kjo lloj portokallie. Thjesht tani duhet t'i gjit martë lajon, koha siç e shikoni është pak shi, por jemi okay. Do ta nisim pikturën para se të fillojë koncerti, kështu që thjesht të bëjmë disa detaje në momentin që do vinë njerëzit. So yeah, shifemi aty Keca. Ja pra kemi Tedin, i cili po merret me Lunin. Përshëndetje për kamerën Tedi. Pastaj kemi edhe Sein ose SIDI ndryshe që ka bërë bashkëpunim me Dozën. Klish në Matrix. Kemi sponsorat dhe përgatitjet për skenën. Janë drejt fundit, nuk e di, besoj se nisën nga ora 6. Por që kjo është skena. Jo shumë e madhe, po mirë. Ky është qeni që e spungonën në qdo event. Ky është qeni. Që vesa i gjuarës? Ulu! Kjo pra është koka më e gjerë që mund të gjeni në treg. Do bëj qik pisu dhe shipo. Ja pra e mbyllëm edhe pikturën si që shifni. Kjo është. Por që update tani kanë ardhur, nuk e di, mund të jenë më shumë se 800-900 veta besoj ose 1000 veta, kështu që do bëjmë graffiti para 1000 vetave. Keni për ta parë vetë. Oh,
Pra kjo ishte videoja e koncertit, u knaqa pa fund, njofje të reja, super aventur, u knaqa dhe me pikturën, sepse nuk ja kisha idenë se si do dilte, por që doli mirë, bashkëpunimi me Killon, po shpjegoj pak pikturën, arsyen pse se mund të duket pak abstrakte në pamje të parë, sepse Killua më sugjeroi vetë për albumin e ri që quhej Metamorfoza, më dha paletën e ngjyrave, edhe koncepti ishte që Metamorfoza ka 4 faza, lindja, rritja, plakja dhe vdekja. Gjithashtu aty pa dhe një flutur, arsyeja e fluturës është sepse ai është simboli i Metamorfozës, le të themi, vetë flutura kalon në procesin e 4 fazave deri nga larvë, nga larvë deri sa shëndrohet në një flutur të vërtet. Asa bukura. Dhe gjithashtu ideja që vinte nga e zezë në të bardhë në qëndër ishte sepse Metamorfoza ka të bëj me ndryshimin ton personal nga errësira drejt dritës. Kështu që mesazhi gjithashtu për këtë video është që mos keni frikë nga Metamorfoza, është pjesë e procesit të jetës, ne jemi të lindur për të ndryshuar gjatë gjithë kohës, kështu mos keni frikë për të krijuar aftësi të reja në veten tuaj edhe për të lënë mbrapa disa gjëra që nuk shërbejnë më për ju. Po ju them edhe për feedbackun artistit Killua, i cili e vlerësoi shumë dhe pëlqeu vërtet pikturën. Shpresoj të jetë një cover i albumit, por që sido që të jetë, unë ja kalova shumë mirë. Gjithashtu një falënderim special dua të shkoj për Gerhard Veizin, i cili më ftoi në këtë event. Faleminderit gjithë artistat që u bën pjesë. Faleminderit Killua që pranoi të bashkëpunonim së bashku. Kështu që kica, kjo ishte edhe videoja për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Komentoni nëse keni ndonjë ide ose çfarë sugjeroni për herën tjetër dhe mos harroni like, subscribe dhe share me shokët tuaj. Take care of yourself. Shihemi herës tjetër.